çka bani Allahu xha për këtë fe? Për këtë namaz, që njerëzit nuk i kushtojnë rëndësi. Allahu këtë dispozitat i ka zbritur në tokë. Me Gjibrailin i ka zbritur në tokë. Kur ardte puna e namazit, tha jo, i tha Gjibril, shko merre, bje ma këtu. Shko merre Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, bjere këtu nalt. Edhe e mur, edhe e çoj deri në një pikë, mbi 7 kat qije. Atëherë Gjibrail i tha, unë e dërçetua Muhammed ti ec përpara. E këtë që kjo ndryshim kosmologjik, kjo ngritje lart, për çka u bë Allah? A di për çka u bë? Për me thonë ti këshira Allah i ki 5 vakt obligim namaz. A çka ta mërmenja, çfarë gjevabi kena mi dhanë Allahut kër e thoi, o ti, njeri, une e kum ngrit Muhammedin 7 ka qijet e une, mi thonë 5 vakt i ki namaz. Në fillim e në konë 50, mësa një kam zbrit 5. Ti edhe me qëto ke lujta? Ti edhe me qëto ke lujta? Une e kum dru kosmosin për që të ketë namaz? Ti me këto ke lujt, ti ke thonë, nuk ka që ashtu vash. Qështë në mërmenja? Madhroj e feje, madhroj namazin, madhroj qështet e Zotit si dush me shputu të Allahu te bareke ve teala. Sikur që i madhron qështet e tua të rëndësishme të kësaj dunjaje, edhe ma shumë. Po barabar mi madhrue, na me lejnë Allahu gjela shpëtojna. E ku mosa duhet me madhru fejnë Allahu te bareke ve teala. A dhe për mësimin që e kanë dhirë djetarët, nga kjo hadith, e që ka edhe shumë mësime, por kjo është me rëndësi për neve, kushtoj rëndësi fejes. I jep nga koha jote për fejen. Mësoj e fejen e Zotit xhele xhelalu. Në zemrën tane ngritë e Allahun më të lartin. Dhe ajo që ka të afron të Allahun ngritë më të lartin. Mëso, lexo për fejnë Allahu xhele xhelalu. Interesoj u shumë.